Zonja kryetare, në qo se ka mundësi, mi ishtë ato minuta të flasë pak për procedurë, së është e procedurë një erë për para fjallës timet, lutem. Zonja kryetare, për procedurë. Zoti Piciri ju kam dhënë fjallën dhe mund të ezauroni edhe qështet e procedurë. Po në 2 minuta nuk flitë do të për asgjë, pra ne më leni 2 fjalli për procedurë dhe pasaj kalojmë në qështet e tjera. Vere një qika dje 2 minuta, se 2 minuta për qështet kaqë të madhe, që flitë për historinë e vëndit tonë, për krimet e komunizmit, vere atë 2 minuta që të kemë mundësi të shpre... Zoti Piciri, ju lutem vijoni me fjallën. Ju lutem. Në mesin, Ralf, ki besim se do ta për 2 minuta sa më kalon kjo vajza, do ta qoj për para konceptin tim. Në mesin e 1924-ës, Violeta ishte vetëm 7 vjeqe, kur një qede qytur nacional qytetarësh i dogjën shtëpin dhe fshatin e origjinës. Një vit më vonë i arrestuan djatin që nuk ishte lidhje me politikën, por ishte një biznesmen i shquar i Korçës, dhe i konfiskuan gjithë pasurinë dhe interruan për gjithë jetën në Berat. Historia e Violetës nuk është rastishme, por histori e krimeve të komunizmit dhe bolshevizmi shqiptar me 5.528 pushkatuar, 36.000 të burgosë internuar, 1.200.000 vite burg, me shpronësimin pashpërblim të 20.000 pronarve, me grabitjen e 170.000 hektarëve tokë, me burgosjen i popullit nga Partia e Punës dhe ishë Partia Komuniste. Shumë e rëndësishme të kuptojnë sot që komunizmi, rënjët e ti nuk mund të ndalen nga trungu, dhe nuk është zoti Alket Hyseni ka realizuar relacionin e ti, është i gjallë turshme. Detyrë, thot, e Partisë Punës, eliminimi kundështarve. Kjo nuk është detyrë, morë, kjo është krim. E kuptoni që a bëne për jo? Ju doni të transformoni historinë, ju doni të andani historinë me copa, në i moment që ka një pamit përgjithshme të realitetit, ju doni të vendosni sigurim sa dhe shtetit për ata që duat të marrë dhe studion krimet e komunizmit. Qaj duhet certifikata e sigurit? Zoti Piciri, fjallën e ka deputeti Adriatik Alimadhet. Përgatitet deputeti Kostaq Papa. Zoti Gjuzi, rregulloria kuvendit e parashikon të drejtën për të ndërhyrë për procedurë, por nuk mund të abuzohet kaq shpesh. Po të bëjmë një tabel dhe një bilans se sa herë e merrni ju e disa të tjerë fjallën për procedurë dhe keq përdoni regulorin, më vjen keq e u them. Fjallën ja kam dhënë kolegut Alimadhi dhe përgatitet deputeti Kostaq Papa.